presidentin Erdogan, sigurisht ku ishte edhe vet protagonist presidenti Erdogan. Mos harrojmë që presidenti Erdogan në këto 20 vite ka ndërtuar, është kthyer në figurë emblematike për Turqinë dhe popullin turk, dhe sado që në zgjedhjet lokale humbet, kur bëhet fjalë për prezencën e tij personale, shumë raste deri tani ka treguar që ka arritur të fitoj. Këto ishin dy elementet. Pra kjo do të thotë që kandidat edhe në Stambol, kundërshtar i dobët dhe... edhe në Ankara, janë vot për kandidatët, jo shumë për opozitën dhe atë çfarë përfaqësojnë? Absolutisht, do më thonë që kandidatët kanë bërë diferencën. Edhe kjo është edhe një, le të themi, një ogur bardh ose leksion për gjithë, sepse që duhet të iniciojë ose të japë indicie për fshirjes së trimve në politikë, sidomos ato njerëz, pse jo, që kanë edhe një farë populariteti ose përqyshmërie me njerëzit. Në fshat elektorale, presidenti Erdogan thanë se këto do t'jenë zgjedhjet e tij të fundit. Tashmë mendon se vështrimi do t'hidhet tek pasuesi i presidentit Erdogan, apo kjo ishte thjesht për konsum elektoral? Në radhë parë, partia që vjen Erdogan, AK Parti, është si vijimësi e shumë partive tjera që u ndërtuan gjatë viteve, le të themi që gjenezën e kanë në vitet 60, kur në Turqi pra kthehet, le të themi, edhe njëherë ajo që mund të votojnë me shumë parti pluralizmi, le të themi, dhe gjatë gjithë këtyre periudhave, le të themi, gjatë 50 viteve, ka patur her pas here parti të ndryshme, me orientim, me bindjet të qendrës së djathtë, ku jepnin prioritet edhe konservatorizmin në një farë forme, por që her pas here ose janë mbyllur, ose në përmjet grushteve të shtetit ndryshme, të organizuar nga ushtria me pretendime dhe pretekste që po devijojnë nga via e laicizmit në Turqi, këto parti janë rigjeneruar, ritransformuar edhe shëndëruar, mund të themi her pas here. Ka qenë, kujtojmë fatin, partinë e Erbakanit, pra Nezbetin Erbakanit, cili ka njihet ndër konservatorët më me rënjë në Turqi, i cili është edhe profesori, mentori i presidentit Erdogan, dhe këto parti janë transformuar vazhdimisht, deri sa erdhi fundi në vitin, sepse edhe bashkinë e Stambollit, presidenti nuk e mori në siglën e kësaj partije, por e mori në siglën e partisë Erbakanit. Djalit cilit, ndjes. Pa problem se koviroza është i pandej. Kemi shumë keq. Edhe pavarësisht se pra sot djali i tij është vënë kundër Erdogan, edhe po flet për një rikthim rizim të asaj partie. Çka do të thotë? Që kjo parti jo domosdoshmërisht mund të jetë, le të themi, ekzistenciale, sepse... Pra, partia e Erdogan, po, AK-ja, mund të shkoj drejt... Pra, mund të shkoj edhe drejt një farë riciklimi, ose një farë sepse lideri është ai që e ka mbajtur vazhdimisht, edhe gjithë të paktën opinionistët në Turqi, shumica e tyre, e lidhin drejt për drejt me pra është ai kulti liderit që përsa ko është presidenti, ne jemi aty sigurisht që mund edhe të, pra nëse dhe një figur e mirë, mund edhe të ruaj status quo, pse jo edhe të zhvillohet edhe të pretendoj për një rikthim në pushtet. Por në kushtet kur ne flasim, bëhet fjalë për një eufori shumë madhe të opozitës, e cila me shumë gjasa nuk duket se do të ndaloj për edhe për sa vite.